Pentuan ti merrnin 4.000 euro pronari të mobileris, arestohet edhe personi dytë. Policia Arbasanit kave në pranga një 23 vjeçar i cili së bashku me një person tjetër të arestuar 5 ditë më parë, tentuan ti merrnin një shumë prej 4 milion euro pronari të një mobilerie. Policia sqaron se 23 vjeçari dyshohet se ka kanosur pronarin e një mobilerie për dhënien e 4.000 eurove. Në bashkëpunim me një 55 vjeçar i cili u arrestua 5 ditë më parë teksa merrte shumën e parave në mobilerinë e 50 vjeçarit. 23 vjeçari me iniciale TK ishte shpallur në kërkim në kuadër të operacionit policor të koduar mobileri, i zhvilluar 5 ditë më parë pasi ka kanosur pronarin e një mobilerie për dhënien e 4.000 eurove në bashkëpunim me një 55 vjeçar i cili u arestua teksa merrte shumën e parave në mobilerinë e 50 vjeçarit. Vijon operacioni policor i koduar mobileri zhvilluar 5 ditë më parë nga policia Elbasanit në bashkëpunim me prokurorinë e Elbasanit, kapet dhe vjen në pranga 23 vjeçari shpallur në kërkim në kuadër të këtij operacioni. 23 vjeçari dyshohet se ka kanosur pronarin e një mobilerie për dhënien e 4.000 eurove në bashkëpunim me një 55 vjeçar, i cili u arrestua 5 ditë më parë teksa merrte shumë në parave në mobilerinë e 50 vjeçarit. Në zbatim të planit masave të artuara në kuadër të mega operacionit mbarkombëtar sundimi ligjit për kapjen e shtetasve të shpallur në kërkim, bazuar në informacionet e siguruara nga inteligjenca policore për vendodhjen e një shtetasi në kërkim, seksioni për hetimet e krimeve të rënda në bashkëpunim me komisariatin e policisë Elbasan kapën dhe më në pranga shtetasin AK 23 vjeç banues në Elbasan. Ky shtetas ishte shpallur në kërkim në kuadër të operacionit policor të koduar mobileri zhvilluar 5 ditë më parë pasi ka kanosur pronarin e një mobilerie për dhënien e 4.000 eurove në bashkëpunim me një 55 vjeçar i cili u arrestua teksa merrte shumën e parave në mobilerinë e 50 vjeçarit. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës shkallës së parë të juridiksionit përgjithshëm Elbasan për veprime të mëtejshme.